që shteti fiton, sa është territori i Shqipërisë që po shisnise. Praktikisht, unë arrit kuptoj një gjë fare të thjeshtë. Jeni duke shitur, jo pak, por diku ke 1 milion metra katror nga zemra e Shqipërisë, porti Durrësit, për 2 miliard e 100 milion. 2 miliard e 100 milion. Unë e kuptoj që kjo është një shumë e madhe e cila do të mbyll gojët e shumë prej deputetëve këtej, do të mbyll gojën e diun, edhe të medias, shumë prej medias, do të mbyll gojën shumë prej analistëve, mundet të mbyll gojën edhe të shumë organizatave të shoqërisë civile, por gojën e deputetëve të opozitës që janë të pakapur, s'ka për të mbyllur kur. Ky është detyrimi që kemi ne. Bëni një gjë fare të thjeshtë, minimale, vendoseni parlamentin e Shqipërisë, deputetët e Shqipërisë, në kushtet për të parë. Ore, çfarë keni, çfarë pazari keni bërë? Me kë keni bërë? Sa fiton shteti shqiptar? Në qoftë se keni zgjedhur njërin i cili do të vijë këtu, pas ka lindur shpirt në zemër, që të investoj 2 miliard e 100 milion, për cilën me thënë të drejtën, për çdo investim të huaj, jam i hapur që në këtë vend i varfër të ketë sa më shumë, por të paktën ta dim. A mos ka pasur në një tjetër subjekt i cili të jetë interesuar? Por, minimalisht, a ka patur një procedur të thjesht konkurruese që zemrën e Shqipërisë, zemrën e Durrësit, portin e Durrësit, të mund t'i afrohej dikujt i cili të ofronte më tepër para se sa kaqë?